shkruan Andi Bushati. Teksa SPAK hapi më në fund një tjetër kuti pandore, atë të koncesionit të sterilizimit, të dhënë në fillim të mandatit të parë të rilindjes, vendosa aty për aty të rizhytem në arkiva për të parë historinë e këtij mashtrimi fantastik. Në morinë e shumë të lajmeve, më bën përshtypje dy episode. I pari ka ndodhur në nëntor 2013, vetëm 2 muaj pas fillimit të punës së qeverisë Rama. Në atmosferën e përgjithshme të transformimit të Shqipërisë, kryeministri ka organizuar një takim gjysmë punë, gjysmë glamour me 40 nga mjekët më të shquar shqiptar që ushtronin zanatin në Perëndim. Të ardhurit janë mbledhur në sallën ceremoniale të Pallatit të Brigadave. Tubimi ka pasur një emër pompoz, një nga ato për cilët ekspertët e komunikimit të pushtetit të ri janë magjistar, ai quhej thuaj poshtë Shqipërisë. Qëllimi ka qenë i shpallur, rikthimi i ajkës së bluzave të bardha natë. Por është kurioze të shohësh fotot e kësaj ceremonie, për gjithë atyre që ishin ftuar nga qeveria, rezultonte jetë kthyer vetëm një. Ai quhet Ilir Rapaj dhe sot gjendet në burg për mashtrim me koncesionin e sterilizimit. Vërtet Rapaj ka studiuar për mjekësi, por si shumë shqiptar të tjerë, ai ka emigruar në Itali. Atje e kalon pas krave betimin e Hipokratit dhe ka hapur me familjarët e vet një kompani ndërtimi me një punëtor të vetëm, me kapital 3 milion lireta, 1500 euro. Por kur në Shqipëri ndryshoi pushteti, aspiranti për murator, artizan apo biznesmen, paraqitet në mbrëmjen e Pallatit të Brigadave, natyrisht si mjek. Kolegët që punojnë në klinika prestigjioze nuk e njohin, por megjithatë, ai ka vëmendjen për këdhëlse të ministrit të shëndetësisë Ilir Beqaj dhe privilegjin e një poze me shefin e madh. Është pikërisht kjo foto me Edi Ramën, që sot pas arrestimit po bëhet telef nga të gjitha mediat. Kur e rishej atë, natyrisht që të lind pyetja, pse të gjithë të tjerët i thanë Shqipërisë jo dhe u kthye tek pull? Ai që pak muaj më pas do të merrte një koncesion 100 milion euro, pse i vetmi që u peshkua nga kjo mbrëmje luksoze, që një biznesmen që e pati braktisur zanatin, çfarë instikti patën profesionistët që nuk u joshën dhe çnuhati e shtyu emigrantin e dhën pas fitimit të ndjente erën e paras? Gjithsesi, nga jo pritje e pompoze dhe shumë reklamuar e fund vitit 2013, ne trashëguam 100 milion të fituara me një garë që dyshohet se është e falsifikuar, një koncesion që nga 10 milion të parashikuara është rritur me 30% më shumë për çdo vit, spitale publike që duhet reduktojnë numrin e operacioneve, pasi nuk përballojnë dot kostot e koncesionarit dhe çdo investim shtetëror të bërë deri në 2013-ën të falur tek privati. Me këto tani po merret prokuroria, ndonse edhe mediat edhe shoqëria civile, edhe partitë e opozitës që e ka denoncuar, janë të ndërgjegjshme për batërdinë e bërë me sterilizimin. Episodi i dytë që më tërhoq vëmendjen në arkiva e që lidhet me pikpyetjet e ngritura më lart, është një bisedë e njeriu që pozoi 4 vite më parë me Ilir Rapajn në 2017 në prag të fushatës elektorale. Ilir Rama shkoi në emisionin e Ylli Rakipit me një set veglash kirurgjikale në dorë, i bindur se do të pyetej për koncesionin problematik. Ai nxori nga poshtë tavolinës disa gërshër dhe bisturi të kohës së Babaqemos dhe i krahasoi ato me pajisje të futura në ambalazhe moderne që furnizonte kompania e Rapajt. Mesazhi i këtij show: kujtohuni ku ishit dhe shikoni ku po ju çoj unë. Donse Edi Rama në këtë moment i dinte shumë mirë shqetësimet që kishte ngritur ish-ministri i shkarkuar i financave Shkëlqin Cani, për kostot e papërballueshme të PPP-ve që pati dhënë. Donse ai i kishte mbitryez raportet e kontrollit të shtetit për abuzim, donse varësit e kishin njoftuar se 10 milionët e parashikuara në vit kishin kapërcyer shumë më lart, ajsa të bëheshin penges për zhvillimin e operacioneve, ai frynte anës estetike të problemit. Në vend që të shqetësohej për abuzimin, ai merrej me sterilizimin e truve të publikut duke e thjeshtësuar aferën në krahasimin e ambalazheve mes dy palë llojeve të bisturive. Po ta shohësh këtë episod në kontekstin e tanishëm, mesazhi është i njëjtë. Mua më interesojnë pajisjet moderne kirurgjike, pak rëndësi ka se kush ka ngrënë kumbulla dhe dardha pas shpinën sime. Pra, vjedhja nuk është rëndësishme, duke edhe shfaqja, natyrisht që po. Por kjo praktik po bëhet kaq vulgare dhe e zakonshme sa gjithkush ka të drejtën të mendoj se pas fasadës gjoja të shndritshme fshihet gryksia e një projekti kriminal. Estetika për së jashtëmi, sa do imponuese qoftë, nuk e fshet dot thelbin e gryksisë. Edi Rama nuk e ka më luksin të thotë mua më intereson një rrokaqiell i bukur dhe jo se të kujt janë paratë që e ndërtojnë atë. Ai nuk mund të fshihet pas shprehjes do e pastroj vendin nga plerat, duke e lënë përgjegjësinë e milionave të vjedhur tek ministrat që i kanë çuar në llogaritë e tyre paratë e buxhetit për inceneratorët. Ai nuk mund të tregojë më ambalazhet e reja të bisturive, ndërkohë që SPAK i ka mbushur qelit me kokat e koncesionit të sterilizimit. Kësaj strategjie i ka dalë boja dhe ajo mundohet ta kamufloj vjedhjen, po ajse arrin ta fshehë kufomën e një masakre, të lajoja e një pikture. Të para në retrospektiv, dy episodet që gjeta në arkiv tregojnë të njëjtën gjë: alibin estetike për justifikimin e një krimi banal. Nëse një tubim pompoz me mjekët më të shquar në Perëndim, ala trashëgim Ilir Rapajn,
nëse me demonstrimin e bisturive të sterilizuara që ekspozoheshin tek Ylli Rakipi, fshi një grabitje madhe. Regjizori i këtyre shfaqeve nuk mund të jetë naiv, nëse duket 10 vite më parë, Edi Rama ka vënë një bast në veten, ai nuk ka dashur të ndaloj grabitjen, ai ka synuar të estetizoj vjedhjen, dhe për një kohë të gjatë, duhet pranuar se ja ka dal. Por tani kjo fapull ka skaduar, tani shumica nuk pyesin më sa bukur e kam bërë, por sa kam përlar. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik.